jemi nga Voshtria, po shkojmë ta festojmë 28 nëntori në Vlorë, dëshirojmë të bashkangjitëm vlezër shqiptar gjithë ka jënë, nga gjitha të rujet, po kemë dëshirë të festojmë zbashku, ja urojmë gjithë popullit shqiptar festën e 28 nëntori. Kemë organizuar tim ditor për Vlorë, edhe do të shkojmë Vlorë, të festojmë atje dinë mrami edhe të kthejmë mrapsht. A ka pas shumë? Ka pas kërkesa, pak koha, nashta na ka ndalu pak, po përgjithsi ka qenë mirë. Nga komuna Vështërës. Në Vështërës, dhe ku po shkojmë? Po shkojmë Shqipni. Qarë vini, qarë qytiri? Vlorë. Me festu, a? Po, me festu 28 nëntore. Ja urojna gjithë qëtëtarisë. A jeni të organizu, shoshnia? Si? Po, po, jemi të organizu me shoqen e shoqen. Jemi të shumë të ranë, njërë të organizu me, edhe pastaj për Vlorë ose për shkodë të shumë varët për atmosferës. Shtu që urime festa 28 nëntore. U bashkushim sa ma parë. Nga Shkupi. E ku për shkoni? Në Tiranë. Për? 28 nëntorin me festu. Për paradën e shqiptarëve? Po. Me marë pjesë? Po. A vini çdo vit asi? Çdo vit vim, po. Jeni vlezër me sa shkoni? Vlezër, po, po. Nga Tetova. Ku për shkoni? Në Tiranë. Për? Për festë. Për paradën e shqiptarëve? Po. Për Rauvecet. Për Rauvecet. Po. E për shkoni? Për Vlorë kismet. Po, kismet. Me festu. Po atjetër. Po atjetër. Gjithon e. Urime festa gjithë shqiptarëve ku besë janë. Hadi, gëzuar. Gëzuar shqiptarëve.